Pas Korçës shohim qarkun që ka mbetur. Jemi drejt fundit të 12 qarqeve dhe më pas menjëherë interesi është dhe për votën kombëtare. Mbetemi tek Dibra dhe Dibra në fakt është një qark shumë i rëndësishëm sepse ka 5 mandate, po ku betejë është ashpër e fort politikisht, gjithnjë në aspektin politik. PS 38-42% nga 1 deri në 3 mandate mundësia e kësaj force politike është rritur me 1% PS në Dibër. Partia Demokratike Alianca për Ndryshim 50-54% është ulur me 1 pik nga 7 prindit, 2 deri në 4 mandate mundësia e kësaj force politike dhe koalicionit që e shoqëron. LSI 2 deri në 6%, por nuk ka mundësi për mandat. Ndërkohë, Partia Social-Demokrate 0-1%, Nisma Thuri 0-2%, Lëvizja për Ndryshim 0-1% dhe Bindja Demokratike 0-2%, të tjera 0-2%. 5 mandatet e Dibër si ndahen, zoti Çupi? Besoj se ndahen 3-2 në favor të Partisë Demokratike, të paktën sipas kësaj tabele. Tabele, po. Kështu që këtu s'ka shumë surpriza. Ajo që surpriza, janë përqindjet. Ajo që shikojmë është se kanë humbur disa nga partit që kanë qenë shumë agresive në Dibër. Edhe kanë qenë agresive, edhe kanë humbur për arsye se s'kan pas baza sociale, ideologjike e tjera. Për shembull ka humbur LSI-a e cila tentoi të përdor ajo kryetaria e sotme, të përdor farefisnin e tjera e tjera, dështoi edhe erdhi në Lezhë. Erdhi në Lezhë dhe ndryshoi edhe besimin fetar, sepse tha unë nuk kam punë më me Dibër. Ka qenë partia e qamve, që në Dibër nuk ka qam. Nuk ka, po. Do me thonë janë kriesa, janë sajesa të... Dhe kësaj radhe shikojmë Dibërën... Të shkojnë në shtratin e vetë. Në shtratin e vetë, i ke balë për balë partinë demokratike themeluar si pas 91-shit dhe partinë socialiste themeluar pas 91-shit, por që ka një tradit tjetër. Pra 3-2 për Dibër. Ashtu e shikojmë. Besoj... 3-2. 3-2 për Partinë Demokratike. Do të tentohet thjesht, domethënë, e katra për ta marrë PT është shumë e vështirë te mundi. 3-2. Okej, vjen dakord për Dibër zoti Shabani? Do të them një gjë që në Dibër duke sa përqind duhen për një mandat? Është 20%. 20%. Pragu natural është 20%, që do thotë që të marrë PD-ja 4, do të marrë 80% vota. Që është e pamundur. Po prandaj pra, është 3-2. Faleminderit Shabani, edhe për këtë sqarim pas Dibrës, që me sa duket duhet mos ta numërojmë fare në 25 prill, 3-2 për Partinë Demokratike.